Ajre, apo të pengon, thash mundet me të arsi tuk. Se ajre? Tu porina? Pse? Po ma bil atje. A vede, mi edhe kjo. Po mi marrë edhe këta. Qo shën Prishtin të ani? Arnër në Prishtin, a marrë në qëtë të hekën një Prishtin. A po të pëlqen ty këtu, a? Ti po të pëlqen këtu? Po më stër pëlqen. Ty? Shpet, a po të pëlqen? Po dozë.